Kombëtarja shqiptare e futbollit nis përgatitjet për dy ndeshjet e qershorit, miqësoren me Luksemburgun më datën 4 dhe eliminatoren me Izraelin në transfert 7 ditë më pas. Në fakt bëhet fjalë vetëm për ata element që e kanë mbyllur sezonin me skuadrat respektive dhe për të ruajtur formën fizike deri në fillimin zyrtar të grumbullimit, do të stërvite në kryeqytet nga ndihmësi Debiazit Ervin Bulku dhe përgatitësi atletik Alberto Bele. Këtë të martë, me njëherë pas përfundimit të seancës stërvitore të Tiranës, në terenin e Selman Stërmasit u shfaqën Ermir Lenjani dhe Migjem Basha, ndërsa në ditët në vijim pritet të mbërin Andi Lila, Ansia Golli, Odise Roshi e Bekim Balaj, pra lojtarët që nuk po stërviten me ekipet e tyre. Mes fushori 27 vjeçar i Renës në fakt sa po ka mbyllur një sezon as pak pozitiv në aspektin personal, pasi gjatë 2016-2017 është aktivizuar në vetëm dy ndeshje në kampionatin francez, ndërsa Basha ka qenë pjesë e rëndësishme e formacionit të Barit në Serin B në Itali, por pa mundur të kualifikohet në fazën play-off. Sigurisht që kemi prish shumë sezonën me ndeshjet e fundit që kemi bën, sepse nëse zgaboj me 8 ndeshjet e fundit kemi bën 2 ose 3 barazime, domethënë kemi pas shumë probleme, domethënë me lëndime, me skualifikime, me shumë gjëra domethënë kanë ndodhur aty. Dhe pastaj nuk i arritëm t'ja dalim edhe për play-off. Basha ka edhe një vit kontratë me Barin, të cilën kërkon ta respektojë me synim gjitje në Serin A. Po, besoj se një skuadër si Bari do çdo vit ka synime për të kualifikuar për play-off ose për të ngjitur direkt domethënë në Seri A. Besoj se edhe që kam një vit kontratë, besoj se do të rri aty. Deri tash kam marrë domethënë në fjalë pozitive për vitin tjetër. Futbolli nuk i dihet, domethënë sot ka mundësi që të jetë po, nesër jo, kështu që deri për momentin jam aty te Bari, pastaj nuk dihet. 30 vjeçari ndjen se ka ende shumë vite karrierë, por derisa dëfrehet sa herë që shkel tapetin e gjelbër. Deri në momentin kur të kënaqem, për shembull në stërvitje dhe ta kam kënaqësinë të shkoj në stërvitje pa kurrë problemi, do të vazhdoj. Në momentin kur e shoh që nuk po kënaqem dhe më humbin motivacionin, atëherë momenti është për me lënë futbollin.